me qëllim të ngritje së nivellit të sigurisë dhe parandalimi në aksidenteve të trafiku të rrugor, njësia rajonale trafiku të rrugor në Prishtin ka angazhuar njësi policore me automjete civile për patrullim. Automjete zyrtare civile të policisë, të cila drejtohen nga zyrtar policor në uniform zyrtare, janë të pajisura me sistem të dritave rotative, me alarm, me zërim. Gjatë patrullimit me veturë civile, njësia e policisë vërej një veturë e cila bën tej kalim në vit të plotë dhe fillon ndjekja e saj. Në bazë të ligjit për rregullat e trafikut, xhoba për shoferët të cilët tej kalojnë në vit të plotë është 150 deri në 300 euro. Gjatë patrullimit të tyre, njësia e policisë ndalon një person tjetër, i cili gjatë drejtimit të automjetit është duke përdorur telefonin. Personat të cilët përdorin telefonin e tyre gjatë drejtimit të automjetit, xhobiten nga policia me xhob 40 euro. Policia e Kosovës ka bërë apel tek të gjithë drejtuesit të automjeteve që të respektojnë shenjat e trafikut, të përshtaten kushteve të rrugës dhe në veçantë të përmbahen shpejtësisë së lejuar.